Imagjinoni një shkretëtirë përvëluese, një grup udhëtarësh dhe një shpresë që po shuhet. Një shpirt i ri mbante ujë të çmuar, ndërsa të tjerët ju dorëzuan dëshpërimin. Kur një plak u lëkun, ky i ri, pa hezitim, ofroi pikat e tij të fundit. Të tjerët pyeten, por ai deklaroi: "Nëse jeta do të jetë, le të jetë për më të dobëtit. Nëse vdekja, do të preferoja ta përballoja me një zemër të pastër." Ky akt vetmohues, i lindur nga besimi dhe empatia e thellë, e tejkaloi rrezikun e tyre të menjëhershëm. Shpejt u shfaq një oazë i fshehur, duke i shpëtuar të gjithë. Mrekullia e vërtet nuk ishte vetëm uji, por edhe dëmshuria e thellë që ju udhëhoqi ata. Kjo histori na mëson, të rinjve dhe të moshuarve, se forca e vërtet qëndron në dhënie. Besimtar, të rinj, prindër, student, kjo është një thirrje për të reflektuar. Si mund ta mishërojmë një pastërti të tillë zemrën në jetën tonë të përditshme? Lejoni që kjo rrëfim motivues të frymëzojë udhëtimin tuaj arsimor dhe rritjen shpirtërore. Ndani këtë mençuri, diskutoni moralin e saj dhe lejoni që dëmshuria t'ju udhëheqë në çdo hap.